Sot pas dite mes slotve dhimbje dhe dhe së madhe e pikëlimit dhe ndinjatës së thellë, familjarët dhe qytetarë të shumë të tetovës kanë për për në botën e amshueshme viktimat që ndruan jetë në tragedin e spitalit modularë. Mes shumë pa qartësive rreth procesit të marjes së viktimave, familjarët e tyre më në fund kanë arritur që më të dashurve të tyre të ju japin lamë të mirën e fundit. Viktimat janë varosur në varezat muslimane në Tetov dhe në vendbanime tjera rurale si në Reqic, si një qane, kështu me rath me ceremoni fetare. Në varimin e viktimave në varezat e qytetit të Tetovës, ka marë pjesë edhe rejsul Ulema Haji Shakir Efendi Fetahu, miftiu i miftinisë të Tetovës tjani Efendi Nesimi dhe hoxalartë shumë të Tetovës dhe Rethines të cilët bashkë me familjarët dhe qytetarët që morën pjesë në këtë ceremoni varimi, kanë bërë lutje që Allahu viktimat e kësaj tragedie të rënd, t'i gradoj me gradën e shehidit, gradën e dëshmorit, dhe t'i shpërbleja ta me gjenet, ndërsa familjarëve të ju japë forcë dhe durim për të përbaluar këtë humbje të madhe. Atmosfera ka qene zymt, gjatë kohës sa ishin duke pritur viktimat të afërmit e tyre, janë revoltuar me gjithë situatën e kryuar. Ata akuzojnë gjithë pushtetin për këtë tragedi dhe kërkojnë drejtësi, sepse vetëm atëherë do të mund të gjenë kjetësi. Unë e kumë humë babon e në vlejnë 28 gjesharë. Kum qenë spital 6 ditë me rentë, i kumë rojë si infermjerë, spitali s'kisht asë kusht kushtë nuk kisht kusht të zjari për të ufekt zjari, nuk kisht infermjerë, kum qenë i vetëmi njerë normal jomë, kum qenë infermjerë i babës e një vlautë. Kur ndodhi rasti tragjik që u hapë zjarëi, une ndodha më brenda, nësa të futëm të nëzjerë vlenë, me i rëpotimi zëj shumë i keqë edhe në jashtë edhe mua. Kërko unë boca për njarën, për ta fikë zjarën, nuk ishtë asë një gjohë ati, asë sisteme për kunder zjarit asgjo. Ato ishin thjesht do barakat plastikës edhe me styropol që indimon zjarit me u hap kret. Kret pacientët që ishin ati, i pash pa me sitë e mi u lurimat që u bërtishin, nuk kom argument për këtë shtetë si jetohat këto. Kushtet minimale tjetës nuk i ka asni njeri. Er si er nga erë zjarë, si erë zjarë? Zjarë i erë nga dhoma tre, u hap flaka kret, masane e shpërndajti dhomën dy, dhomën një, nuk kishim mundësi as gjo me bo, as gjo i të ngell edhe vetëm ati. Me si të mi këmpa kret. Edhe ato që thunë, që ka pat e, sisteme kundër zjarit, jonë kret rena, jonë jam nuk di prej dhim që zdi dhe qa me folma. E, drejtësia duhet me qenë vetë populli se këtu institucionet shqiptarët janë krejt të rathar. I shala, i lutë në zotit, populli gjithë qohët në kam me bot drejtësi për këto kufoma që kajnë hump jetën. Janë shumë edhe një vajsë njëzët vjeqare që e kumpa ati kina qetë bashkë, duhet krejt populli e drejtësi më u që, se këshu nuk shkon ardhëmëreja për fmit ta në këtu, në Macedoni nuk eksiston, është ma keq se në Afrikë. Vorimin në kanë lemru as prej orës djetë jena organizu, kurse ora tani është e gjisë, akoma nuk ka organizim e, i automjeteve, organizim nuk ka asë një loj organizim. këtu bisedohet gjithmonë për interesat individualet, personave që jonë në Çeverin me shqiptarët që shitën për pak lek. Për ndryshe në orët e paradites ka përfunduar autopsia e trupave të siel në Tetov nga Instituti i Mjekësisë Ligjore, pas zjarrit që dogjë spitalin modular ku mjekoheshin pacientët nga Covid-19, me e analizës ADN-s. Trupat e 14 personave që vdikën në zjaru identifikuan, ndërsa është kryer autopsia edhe mbi një pacientë më tre, trupi së cilës u sol shtes në Institutin e Mjekësis Ligjore. Konfirmoj drejtori Institutit Aleksandar Stankov. Stankov thot se autopsia kaloj me zbatimin e standardeve më profesionale dhe me protokolle dhe mbrojtje të veçanta të COVID-19, përshka këtë rethanave specifike në të cilat punohet gjatë pandemisë. Për nesër është paralajmruar edhe një marsh protestues në shenjën derimi për viktimat.